Sot jemi me Klajdi Cacën, një student, viti dytë master, me një histori si mira histori tjera studentëve shqiptarë që përballen me një realitet shumë të hidhur, që propaganda nuk na lejon ta shohim, por që shpresojmë që shumë shpejt ne do ta ndryshojmë këtë realitet të hidhur për gjithë studentët shqiptarë. Unë jam student i Universitetit të Arteve, jam viti dytë pedagogji muzikore, master. Kam 5 vjet që unë bëj universitetin, ndërkohë që bëj jam edhe në punë. Je detyruar edhe të punosh? Jam detyruar edhe të punoj, për arsyet se unë kam të dy prindër pa punë, ata nuk arrin dot të më mbajnë në Tiranë, sepse jetesa këtu është shumë e shtrenjtë, është tarifat, që është një nga problemet kryesore, është qiraja, që unë jetoj me qira këtu, ujë, drita, plus tani edhe për shkak të pandemisë që zhvillohet mësimin online. Jeni duke bërë mësimin online edhe tani që flasim? Jemi duke bërë mësimin online edhe tani që flasim. Është në këndvështrimin tim është një dështim shumë i madh, sepse në universitetin tonë, siç dihet, ne kemi edhe lëndën piano. Dhe lëndën piano nuk e jep dot si do e japësh online. Po me çfarë mjetesh e bën? Ne mësimin online ne kemi zhvilluar me telefon. S'kemi asnjë mbështetje nga ministria, nga shteti, nga bashkia, edhe sistemi herë punon, herë s'punon, plus që edhe pagesa e internetit që shkon afro 30.000 lekë në muaj, kosto. Pse të duhen dy paketa? Dy paketa internetit? Që kushtojnë 50.000 lekë, afro. Asnjë mbështetje. Asnjë mbështetje, zero mbështetje. Nuk mund ta vazhdojmë në këtë gjendje. Situata është kaotike. Janë me mira student si punë ime, në kurset e mia, edhe kam vendosur dhe jo vetëm unë, por qindra e mira student si unë, si që thash, kam vendosur që në qoftës në vazhdim nuk do të ndryshoj situata, unë do largohem për gjithmonë nga vendimi. Po shpresojmë që të ndryshojmë edhe bashkë duhet të ndryshojmë. Shpresoj shumë që kjo gjendje të ndryshoj sa më parë.